Bashkia Tiranës do t'i rikthehet projektit për lyrin e fasadave të palatave për të rifreskuar pamjen ekzistuese të tyre. Kështu ka deklaruar kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit të ndërhyrjes që po bëhet në fasadat e palatave në Zogun e Zi. Sipas Veliajt, projekti i Bashkisë së Tiranës për riparimin e fasadave ekzistuese do të shtrihet në të gjitha lagjet e qytetit dhe do të ftohen artistë lokal për të propozuar ngjyrat dhe modelet që do të aplikohen për sipërfaqet e godinave. Në këtë ndërhyrje të radhës, të kemi edhe një unifikim të mënyrës se si funksionojnë të gjitha sipërmarrjet në katet e para, tabelat unifikuara për të krijuar idenë një qyteti të rregullt, një qyteti sistematik dhe një qyteti që respekton normat estetike. Duam sërish që ngjyrat e Tiranës, fasadat e Tiranës të jenë kartolinë e qytetit. Bashkia e Tiranës ka nisur projektin e fasadave pas 4 vitesh mungesë, ku nuk ishte ndërhyrë në asnjë godinë, të cilat ishin degraduar duke prishur estetikën e qytetit.